Oborri i qerdhes pranë shkollës Martin Camaj në Shkodër është mbuluar sërish nga uji pas errësjeve të fundit, duke krijuar vështirësi të mëdha për prindërit që sillin fëmijët çdo mëngjes. Prindërit thonë se kjo situatë vjen prej vitesh dhe se shqetësimet e tyre nuk janë marrë parasysh nga institucionet. Pas çdo rreshje shiu, oborri kthehet në pellg duke bërë të vështirë qarkullimin dhe hyrjen në qerdhe. Ata shtojnë se një tjetër shqetësim është edhe prania automjeteve të parkuara në obor, të cilat e ngushtojnë hapësirën dhe e bëjnë situatën edhe më të vështirë, sidomos kur oborri mbushet me ujë. Si sa shqetësuese që fëmia Safia, edhe plot me ashtu makina bën si parkim privat. Ta na bashk, që ujtë s'ke ka më kaluar, të i lagamsh. A ka vite që është në gjendje? Po, këtë tash 2 vite sa si bie fëmijët unë këtu po, e njëjta gjë. A keni ngritë si shqetësim? Ku i më thonë? Këta shtojnë në i letër në i gjana i sen, po nuk e di se kush i marrë për bazë. Është e vështirë besoj. E vështirë. Pas shqetësimeve të ngritura nga prindërit her pas here, pritet që institucionet përgjegjëse të ndërhyjnë për të zgjidhur këtë problem që është shqetësues prej kohësh.